Qe. Qysh e lajnë bërllokin në rrugë. Pasha Zotin me konë në Zvicër. Me ta dhonë dujon. Nuk guxon kështu me e gjujt bërllokin. Ai dushin e të honit, që e gjujshim. Të ma qeta djali Fadilit i madhi. Ai e mirë, shë ki punë. Ta, daj me fajde janë marrë, shta hysja e kumërës Fadil. Dajm janë marrë me fajde, mësën. E, qëra i kanë bo punë tel. Dina ja valla po hinë gjyna. Vallahi s'po intereson kujna hinë në gjyna, a mirë, a keq veç ai ke bo rene, se si intereson. E se kështë të thonë, në Zvicër tash kanë bo 200 franga dënimin, edhe 3 mujtë ta merr patent shoferin, veç me e gjujt në autoban, dushin e duhanit për dritare. Këto qëre, e jo në bro, se kush rënjeve e vllaznive me dal, sa dalin fëmija të lujtë këtu ashtu. S'po na kush. Po më qyrë mu, kja, veç ka po shkoj nëse interesojnë punë të halkit. Ty be këtë të punu me. Ti ke farë pisi këtu. Kishe me dalë me më qyrë mu. O, një pash! Tash e ki gjetë me krasita. Ja, bre, së të pak për rrugët i hjeki. Ta pipa po dalin, për grit. Jo, shaj ki punë. A je mirë? Qysh po kalon? Mirë e mirë, dajsh. Krej që shini Kre gjo. familjen e vete. Mirë, mirë. Apo vja që koj të pipa i kafe, hajde. Jo, mër, jo, mër, çfarë? Pse? Jo, mër, ku me shku o daj? Të doja, mërë, am ki doja, am ki lot nëndë. Po të ka më doj, po... Po të... Çka po të Nuk- të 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 Nuk muj me të shti Po mrena. ti a? Nuk muj me të shti mrena aty. Pse mër dojën, që s'mos më shti më? Vallai doj, bëll, bëll, bëll kesh më vjen, po ja, ja, s'muj me të shti ty mrena. Të di që i... Vllon e nonca. Vlla, Dojën a? dojën, dojën, s'muj Po me të shti marroft mrena. Zoti fytyrën, ta marroft. Ta marroft edhe ty, I zoti pas e fytyrën. bon renet për sa shpak, po ti ti shpinë teme i rrit mërë shen. Se s'ka do pi gjem vetmi, më shka jo kam ble gjem vetmi, të kam pru edhe ty të kese ki bon 20 vjet. Edhe ku po shka ti kam pru mërë ta marroft Zoti fytyrën. Po e di doj fajem po u shkua, ja ku tash. O? Po, Tash i keni bo do pore, do sene, tash me demek s'po ma nima për ty, a? doj, ty të marroft zoti fytyrën. Pse? Pse dojs Zoti fytyrën? Për shka dojs? Qysh ja shite doj e zbip shpinë. Qysh ja prishe shpinë, që aty u rrit, që aty i ka maru nën thëmi. Ma mos më ka, ma mos më lodh bethën, të 19 vjeç për vete, 20 vjeç për vete, u bone ti me më kallzu mu, me hina me vllazni llokit, ti bëtha jote. Bëtha jote u bo ti, mu përzi kuja ja shes unë kuja blej unë. Po ti mas pari nuk e din e ku ju kanë qaj trull hish. Mas pari nuk e din sa kam pagu unë për çat trull hish. Mas tani nuk e din ti sa kam harxhu unë e çka kam bë unë për çat familje, e te moj çat familje, e te ushqy çat familje me tana senet. E tash kishe po foli, tash kishe me demek. Hec mos më shërba. Po doj, unë e di, që sa herë e morë që aty doja bib, na ka prit. Ti nuk të kum ponë, ti e konë në Zvicër. E çka do më thonë kjo punë se kam konë në Zvicër? Për ka kam shku në Zvicër? Për vete ja? A kujto se s'kam pas shefën e me nejt në bërë temin aty kam e my kom e me gru teme t'ja prek me ne me thonë loshe loshe t'ja rret ulit aty a? Po kam shku atje i kam gra punës. I kam gra punës sabah aksham. Për shka? Për që të vend qëtu. Për shta qëtu. I ki gra për buh tonë. Se shka po thojnë holki? A po thojnë holki në sena? A po thojnë Martini Nan që ja ngulli bibs? A po thojnë? Jo, lloj asnjë, këtë po të shojnë. Pse mërë po shojnë? Bile, bile tha, ti nipi i, veç i tha nipi i Migjis Bib, tha se të kishëm këput të rrej, tha për që i ka bon, tha Martini, Bibës. Do më unë sa largëm nip, këshushin mu më më rrej, se le mu ty. Po e baca bib ton jetën ma ka ngul mu, ka o sill ma ka ngul, edhe këtë holke thoshën a halal i koft, halal i koft, biba nanç, biba në një herë ja ngula, pra, im ka zërë pi shpije krejt, e më kalon edhe pa hyse krejt, më ka dasht me e ble trullin tem për s'dyti me e maru shpin teme, edhe krejt thoshin halal i koft, bibs, a, ma rrotësome se biba s'ka, ma rrotësome, unë një herë ja ngula bac bib, edhe tash të fol keq për mua. A për dim se? He. Se ajo është nanç. Ti si e nanç? Po që të bëhet, a bëhet një që të nanç, ngulja atina pak, atina pak, atina pak. Do sene shkujnë me të lejnë e doj. Ah, Ti si e marun për aty, ti e veç për kozme, për kaci, për qështu. A të ka shku të njetë aty punu? daj, daj. A e ka ungër doja bib gogas gjithë? A? Gogas, a e ka ungër? Kur kush puna marr bac bib temit një, edhe Vale Corleones 2, thonë kush s'ju ko. Ja, Ma mirë biri pishman as qyne sena që i ke bo. E kthej se s'un bohesh ti nanç, s'un bohesh ti nanç si daja Bibë. A e ka në burg me po, a qysh është a? Jo, mos di gjon për ta. S'o s'kam interesant. Jo, a din halli se kam qitur në burg a? Lloj fjalë, fjalë, fjalë shpejt po dalin që që ti e ki qitë në burg. Ti e kishe shpionu. Na unë që nuk i ka që të sene me shpionu. Jo të shpion. Ja më ja që unë kishte të bona nanç. Apo të jam ul pak aty që nonën e kam zar pi shtëpie. Bacën bib e kam përzon për aty e kam shti mrena. Gruën e bac bib me fëmijë e kam shu të vet, ajo tash atje të hysja vet, që thotë jam ul një një e prit vetit janë nes mas pori, më bën dallavere, më janë ul një e vetit janë ul mas pori. Jo holkit. Tani ka dal dole nis në hall ka pak e të gjet but, ka pak ka pak në për akraballake, ka pak ka pak në për katone, ka pak ka pak edhe në shehër, del asi. Që thonë, jo, më unë kismet kam u bon kam ja zonë venin bac bib. Ajo është mrena në burg. Ai zgat të zot. Hajt, hajt. Doj. Së kërkosh atje, mos shko s'është as mujë tradit as. Edhe më duket as aja s'po do me të po me sy. Mos më lodh më prapë, më shkoj bëj vend deri ta borë që të ndal kush mirë, mos dal. Hajt se në shty do pi pak e shty hik. Shkam tha më të kesh hallë ke me ty se ta shumë boni pak peshman. A thujan të folë kesh hallë, bra i kam po ka tonë në asnjë nuk më folë, e kthejnë kryq qështu. Si që bi për skaj, unë e ti për shëndet në të madhë me dhe me jam bo dikushi. Ata veç e kthejnë kryq kështu. Aj, baca biba, i rriken menet madhe, kur ma ngull ke mua, i rriken menet madhe, vlo. Unë të mënu që qështu njeri avancohet e qështu do të me shu jetën në Kosovë, që janë njëni tjetrit, se... Të në e syza se as me po, s'po më shumë. Këtë farë muti. Që, që kanë e pova? Aj, me... Po, bashkë të ti u nisa. Ik, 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 çfarë nisni? A, je burrë i fortë, Jo, më çfarë folni ti? Çfarë ti vllojnë tonë? Vllojnë tonë e ke Po ja shusheni seni. A jeni mirë? Familjen e vetë. Po heq as nevojë as me mdhej se me ty bile shumë keq, më vjen më mos më po bile. Pse më po ti ke punu te unë në këtë shpinë, këtë shpinë teme ti e ke ndresh me banje me krejt e forën ti ka kojt aty. Shko mo tash. E ke qit vllojnë tonë pe shtëpisë? Ja ke shit edhe tokën qysh? Ja, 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 ka dalë. Ja, ja, më, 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 mos, mos e për që të rëgjon e erdha unë, po, e për që të rëgjon të dola. Po, s'ki nevojë, po më dhomë me të po, se të po rrugë. Veç, vazhdo rrugës tonë. Pse mërë ka dole, erdha me thonë të ti, se jam ka do... Si mirë për vllojnë tënë, qysh për mua, hajt. Absolut s'ki nevojë, hiç as për mua, as për punë. Me të thonë pare, to ti jam të thonë më armë me ndreq, dy banjo i kam. Hiç s'po du i ndreq. Unë të paguj. Kam punë sa dur, s'kam nevojë për. Ka dole veç pak, o burrë, se unë muj me marrë dikan tjetër. Po. Muj me marrë dikan tjetër, po ty jam të dashur, në vllavit tem, shka ka lidhje vllavi jem, unë s'i kam bë kurrë kurrë vllavit tem. Ja, vllavit tem, ja ke shit shtëpinë, ja ke shit tokën, ja ke shit për shtëpisë qysh. Hajde vllai, po nonën qysh? Se kam nxjerr ma non, po të kanë rrejt, pse a kanë dalë çto fjalë janë të fol hallki për mua se e kam nxjerr. Rrejt ma olla që të fjali ka. Që nis tash tjetër tren rrugës. Veç për ty folin. Po jo janë të më thonë, këtë katun janë të më thonë shpion, janë të më thonë... Po bash ashtu je. E kishti vllavin... Bash shpion e pese, çka si është? Shka kam bo, mërë, po O bujar, je ka gutësh pak shumë jetën para gjëku. Ja. Ai baca bib s'ka lon njeri pa ja ngul. Ai baca bib mu ma ka ngul ton jetën ka u sill, edhe veç e dojshi për herë keni dasht ma tepër, e keni marrë me të mirë për herë ma tepër, ja rreshi shpinën thoshë a nan që jeti të bon së foto hongën shpinë vllavit. Ja. Unë një herë më një herë ja ngula vllavit. Një herë ja ke ngul, ja ke shit komplet tokën, komplet shpinë, e ke shit në rrugë, një herë në plus. Po ajo kone jemja më u kon shtëpia që e kam pagu unë për ta më. Po kona gjithë, e kena di që i bizi. Ja, jo po më duket në Kosovë, jo keq jeni dallavërgji sikur baca bibi jemi, e krejt më keni zhujt mu në shpina, unë e pikë faj s'kam, unë jam të të thirrë si njeri, hajde ta paguj, sa ban, 5.000 euro, 5.000 euro, sa bojnë ato ban? 100.000 banin ty s'të nreqi. Qysh po, më 100.000, 10.000, 100.000 shkaj të fuja të po? E ke qitë një gjëmbib në rrugë, për mua, jesh, të bash, dallavërgji, bash rrencë. Më më mësë më thuj në arsye se ti kam do vjetë për fora. A është syza, ti kam qitë se s'unë për të shë. Veç vazhdo rrugës, e as mos ma ndërprej rrugën këtë. Si ka të marrë me punu? Ja, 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 hiç. Absolut hiç. S'ka porë që pa unë. A po thu që si muti, bash që si muti? Bash që si muti je. Dhe ishtu pas arë puna, a? Dhe që të ka arë puna. Unë e mu të më thonë. Ti mu, ti i madhë, Ani, Jo, jo, që dorën, që, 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 A më marrë dorën? Farë dore, që, farë dore. A më marrë dorën se ta njoh babën? Se ty, bë, ty dorën me ta unë fliq, fliqesh. Se ti mu të she. Shka jo kam bo, mërë? Pasha zotë jam tu çudit, vlla unë njerëz. Boll marë jo kam një mu katunit e boll i kam marrë me të mirë, boll jo kam gjetë ton jetën prana, po me ta kthy shpinën kështu krejt katunit për një gabim që ka. Jo. A vla të po... Qysh më thatë? Shpion! Pse shka ka bo nëse jam shpion? Ja ke ngul mixhës bib. As pra mos më shërdhoni marr rrogash, marr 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 marr. Marr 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 mos. Marr marr hey. O, o për të suza bre, la tera bre. Qorët më rëzvyn sen. Shka vyn? Tull hesapi, dras. Guri. Me që me hargjo parën ta. Haj me konë për ashtu ja kish pa harin baca bib tonë jetën i këtu. Se ky vend, ky vend garant për my vorë është i marum. E o Martin Lluga shka i bone vetit ton jetën të punu me faqe të bardhë, e ton jetën të munu për këtë shpi, e ton jetën të munu për këtë ton, e solon shkollë pa maru, e kam qitë pare, e solon rrugë pa ushtru, kam qitë pare, e kanalizim kam qitë pare, e për familje qitë pare, e moje familjen e puno ton jeta më ka shku. Ton jeta më ka shku. Fiton në Zvicër e bje qëtu. Punon në Zvicër e bje qëtu. Veten unë e lejsha atje për me ruj dinarin mi pru pare qëtu, veç me thonë, a di mos me o gojën hallkit, me thonë e ka rujt vllaznillëkin, e paguj borxhe për bacën bib, e paguj për ata, për ata, për ata ton jetën, me faqe të bardhë e me njerëzillak kam rrnu. E me m'ardh puna, pse më vjen puna mu, Martinit, më ardhë, e mi thonë katuni shpion, e mi thonë katuni e ki qitë vllavin në burg, e mi thonë katuni e ki përzonë nanën pi shpije, e mi thonë katuni haram të koftë, njersa gërbetit, S'di që. S'paska sen ma ron. Për shka? A njeri me të vetën që thojnë, për lahet e kapet e ka fjallë dhe ty me ata të hujën si ashet. Për shka për që të shpi që mi pa thonë bacë Biba, po ma nëshon, ma në vakia dhe ma kish nëshu krejt. Po dhe me të ngu grun, të thonë janë të na hangër për budall, e janë të na marrë për budall. Që? Thot. Që e mora. E mora krej, që? Shka o kam vynë? Që ku e kam? Unë e kam pas shpinë që aty, e kam lanë, thot, i kam qitë 250.000 franga në shpi, që di që e kam bo me qelsa në dorë, e kam, shë, e kam nu qylcën, e kam shku për Zvicër, të e pas shpinë atje, e të e pas trullin aty, u që isha lakmojsha në shpi të bacë Bib, ja valla s'ta lan kurrë, ja valla hysja babs, Aj një me shen baca Bib, një me i poshtër, një me rrugash e fllishan e tanë. Po, në arsy hallkë dajm ka livdu, dajm ka thonë Martini mane, dajm ka s'ma ka hup. Bëllë se kur vesha qëtu, po e shesha në paraborre, i kryke do të pome, do dasma, do sene. A dhe unike një zonë, një zonë i plakit unike që thojnë ase tash. Edhe muni poshtë, edhe zonin e zinë të në antë. Gruja knena s'ma shel telefonin, thot, mos të shoh syt. Fëmija që 3 muja, dhe 3 muja, 4 muja, s'mo kanë lajmëru në telefon as se dia s'ka janë, a nena. Pse vi unë në pleqni prej Zvicre, ti pas shpijat atje, e pse vi lakmoj në pesare ven, në trull të moshëm të baca Bib, s'di gjo. S'më ka met ftyrë, që ka ftyrë, s'më ka met as në katon me dalë. Për dit dalë, për dit hallki më gjujnë me fjalë, për dit më keshën, shkoj të, akra, të akraballaki, s'ma shelin derën, s'më le kush mrena. S'di gjo, jam bo me mytë vetën. Jam bo me mytë vetën. Lakmia, lakmia po të shkatrojke. Hajde. Hajde, hajde ta kryjmë edhe lojë fitoj. Hajde, kejt. Krejt me m'gjujt gifta, leona, raketa, sot moni. Hajde. Që qëre, me gjabib, a je në arrati. Po, në arrati jam. Po, shka po të intereson ku jam, po më për mu ku jam. Në Kosovë jam. Me rëndësi në vend tem, se lëshoj vendin tem, unë. Ha më sushë dhe. Më ta bëj bllokun, të shmene. Ik pirdhu. Hajde! Hajde se edhe, ga edhe një minut, nuk met ma shumë. Po s'kam ka me marrë në tjera, shë po vetë ku, ku ki me marrë, shë ki me... Me TikTok jem tu fitu. Po më për mu ku i nxjerrë, jone. Që? Po, po kum vra, gjin, kum pre, për qëta, jom dalë në arrati. Edhe s'ë më shtin kurrë, nuk më shtin fshë edhe njëherë gjallë, jo, veç më shtin dek, për gjallë s'ka shumë. Tre veti kum vra, katër i kum plagu. Po, po edhe gjashtë ja kum hek kom me këmes. Ue ti, Mos më qartë mu se në arrati jem. Të vi ku je që aty ti në shpi mrena të kolli me shka ko. E të ri, që ka është dhe conë. Hajde, hajde publik, një shpa. Eh, se më duk, mos o dikush më ka me gjikë, se kur je në arrati pak dush edhe masi, po e kom hekrin me vetë. Shka po më thu sa peshoj? Shka po më thu sa kilogram peshoj? O, veç lejo të orë ma në TikTok se ta kësha kallzu një herë, krak, krak, të kallzu qaq peshoj une, pisë një herë. Hajde, edhe 30 sekunda, gjuni, gjuni aj shqiptari se keni për ko me gjujt për patriotin ma të madhin në vend, për nonqin, nonqin konë edhe jam, ani pse jam në arrati, herë do kur kom u liru une. Hajde, jaj, Valla be, valla be pise shikon. Valla be të poshtër shikon. Edhe në arrati, po më shini dhe s'po më leni, s'po keni qef me, me hongër bukën, a? A? U dal edhe vjedhi. Kej që ta, kundër mi e shake, që shkruj që komente negative nëpër shpia, kom i hi, kom i vjedh. Unë edhe ju kallëzoj se unë jam trim. Nuk jam çfarë do burri unë. Edhe unë sonte këtë në shpi kom ju hi. Hajt, pjernë. Dy i fitova, të më romën tash ta fitoj, hupa, shnash pe. Një 600 euro sa dhe kom qitë. Tani shnash. Shqyra e arqaj gjallë, që pe porositi me shku më mblesu në atë market, gëzej me shku. Ja, do porën shkon të blejnë e se vëllojmë, pra jam deko unë. Në salon, në tapshtet, në kokën, po dalë në bërë pak, aj, në unë shkaj shkon, me najtë në arrati. E, ajde, unë e kojsha. Po keshtu ka ka më konë arrati. Fill vetë. Dhe më ka nem nona, baba, ku më di, më ka thonë. A, këno, këno, se i biri pulës. Me ja pas hakin Sali Mulës. Ty i ben guxosh me ja vnu cigaren lullës, plesh të ishim të nëherë, se për shka e kanë pas se di. Veç edhe te mare me pas bërë siguron shtetit e më konë arrati typin kështë guxu me kënu. Po ti kënën, 40 pula për rreth, pse mos me kënu? Ani, ani. Aj, në unë kojshë. As qenin mos e pofsha vetë. Ku, ku në zërë në mi baba. Shë si kum bon ati baba. Te edhe pa ta rrej. Ja më tha meq vetë. Ka pas thonë një herë kur se harroj meq, meq vetë në dynjo, para se me shku në vorr. E që? Po më ha shpije, ti shkon bile jemi. E doje, fe çfarë doje, më zvetë. Më që thahin. Kokën. Shku mi qisë në pula pak. Po dalë në sakak të qesë veç pak kryt të këshyra, për lunë e kusha. Bëll be mo, bëll mo, bëll mo, bëll mo! Bëll! Mos e të prej pasha zotin. Të prej me pas ku më të zi. Veç me të hongër që ashtu. Po dalë këshyra, po lunë e kusha në semë, veç zë me nejtë shumë, ka e nëmë po më diktojnë. Kështu po më bilqenë. Je po, diqysh, po më duket vetja edhe në farë trimi, në farë koxhoboshi, që ka bo një bilot madhe, e u dol kaçak të sot të marohen, edhe t'ja folë. Pëlqen hamamin, vëlla. Që kisha bo një punë të madhe, bil. Kum vjedhë në unë, kësha hajnë. Ka ka në. A, no, no, no. Ka e në më duket vetja si qenë në cak, që i njekin me kastru, me dhonë vakcina, ta heki kapuqnin është asë mjekër. Dhe të gërbonës. Oh. Ka që e Martini. A, thë, ku tu ka ka të shku ky pis? Ja, kjo ka shpia e moqve e dajve, tash s'është kërkush. S'është kështu, pishe i kanë maru shpijat e reja. Kur s'jam konë më këtu, kur? Ja. A, me Martin Qeni, me Martin Qeni. A, burri plak as 20 vjetë si ki. Mos ka shmas me mua. Tani, tani, tani. Tani theke unë jam në Zvicër. Tani theke të kam vlla. Jo, më va, dush me konë musliman. Dush me konë musliman, o, bir. Jo dallaveraxhi me konë. Hajde mu më ka hije. N'arrati jam. Që që shumit. U met, u met, s'i bën hesap kërkush. Kështu kur t'ja lëshesh vllavit. Shyrë, si dhe elë pa në bënum. Peshoj ka njërë në në vetë. Ka me shku, dhe lakështim. Ka alu me ti po anë me kërë, knashtë ka e në. Edhe unë, s'kam më kru. Lakminja bënum. Njerin se njën kur gjonë bosë, veç dheve. Vallahi, lakmitarë. Që, o të më shku menja m'ja zaptu dojë, shpijen, hajre, bo bëzut, po hi mrena ma mirë. Ta këshyme, nështë ta bëjnë e sen, ka u kënu. A, thu, ka shkoj këtë dreq. A, ka, ka mujtë me shkua, pse u dorë, së mane për katun, kur, së anë. Edhe kur i thëshë, hajde shkoj me pa dikona për hajrë, të ke, ju, po shkëti. Po çuditna. Ma po du me zbulu, shka u dal, pse u dal, ka shkaj, pik mjet. O e di une, a be nonën veç ideja, veç jam mrena, jam në arratisë. Tash i vesh të nonës, se me dalë shtu, kështë po fshin, në në fshins, në shta kthejet apet përpjetë, ka kthejet di shka i thëmë. Po type, ja po s'muj me najtë se s'më zë gjumi sonte, më ha di shka. Oha! Oh! Fshi një pak që të kishe. Amen, he birë, kur si e gru. Me fshi, fshijet, me fshis. Ju me tërfërk. Ma si jam të rënu që të... Së më lanë gjo pa thonë. Fshi. A vlodhë, oj, luk. Ju... Ja, ja. Martini të kaka. A vlodhë, oj, luk. Jo, e një gjësi, shka me bo qështë. Që mirë. Ja, tash ma ja, një që me po, jem plak. Që shi? Nam, shtë, shtë. Ai një Po, po, që shi e si? Mirë, që shtë, që. Familjen e vete? Po, mirë, e një A ti kana, naj djala, naj... Ja, la, unë jam e shkret, veç i vetë. Qa ki me bo? As kom qika, as kom djalë. Një qikë e kom pas, u martu. Shtatzënë më vdiq. U tretëm. Një vjet, po, krejt. Burri më ka dek që 28 vjet. Kur s'u martuva mu. Shka ki me bo? Shka me bo? Së më lypshin, valla se. Shalat një mos zoti. Isha martu, po mo kush se si. Hajde, hajde hina mrena, e pikohet ti, o birë. S'ki veç ti halle, oj, loke. Ja, i kom pas dy, më kanë dek si mojnë me. Ja, ja, po tham, bota të botë, çto halla. Mos mi përmen hallas. Po halle, derte, po tham. A, S'është, gojnë. kërkush s'është pa halle, pa derte, s'është. Ja, s'ka, valla, një thmi 7 vjetë e ka gojlën, qysh mi bo detyrat në klasë, me shku me qu gisht. Aj, me ba me t'i kallzu dertet e mia. Tua, ne jesin për shka ki me Po bo. thua, po se ti po shish, që je ma i vjetër se unë. Po diçka po më do kish i zbe, mëre. Si, i sparit, si sarit, qa ki, mos je smut, a ki temperatura? Jo, më. Je vallahi, s'ko ke mirë. Nuk të ka ke mirë, ingjës. Ja, bre, jo, mirë, veç me Hajde, hajde, hin mrena, ja, ja. që që poshtë një njeri me qirë gëjen, se fill vet, dil në bërë vet, shpi vet, dola me fshi sakokin, që 15 vjetë që më dolë, se të isha thujnë që kjeri, e shka del mua në për sakak, ta shi u ploka mos më këshyrë kush. Oj, hallë. Nuk edhe vetë Ma ba Allah që pe moj që që se me dëdha, më veç trejkëm, një o kam fell dy për para, po merr frim i ergëje, po të të me mënu shamin, hajde mrana ja nuk të lëshoj pa... Po s'po të mushtoj, bro. Ma kalona manet babgjyshi se boba su konë kur qyshi shkret. Nga pas thonë, kush pa karcene nolet, të dyrët e tua, me se lësha pa një kafe, ani uj. Pile uj, po, insan, ka thonë, si tash njeri, hajde, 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 se fill vetë jam, s'kam havale, kërkon. Po dhe pasë kushtet e këqija, moj Luke. E, vallahi që të shka janë, po Lukja zemrën e kotë moe. Hajde, hajde, hajde bujrëm. Si gjatë të mëshitë mrena është. Hajde. Po, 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 hajde. Hajde, Luke. Hajde edhe ti, hajde. O, kof mirë, edhe i herë. I se vjen, ingjës, hajde, hajde. Valla të alat mirë aty pasë. Po, hamaricën. Udën. A, po vjen ma kusha. Ja, valla, ja, me nërë me thonë, s'po ma si, shko shka bigjikin, po shka me bo. Kur po plakshë, s'po dojke kërkosh. S'kam kërkon taminën. Një vëlla e kom pas edhe ai më ka dek në luftën e dytë botnore. Unë që, unë që që të rrina. Si me pas ditë që vjet dikush, dy karrika i kom qitë në bërë, për ditë i qes, a e di pse? Unë që, Po, po bojsh edhe pula ka paka. Po, po i moj. I moj po më kanë bo dëknëjs. Po hanë me zveti. Mos moj shumë knojsi. Po s'po më qelin tani. Po, a? Se pe një kënjën ish një shë që shojnë, ato të shkretat vu po bojnë, po pa forë. E s'po më qelin. Do të mi prej, valla. Pa vaz. Po ani e kom lonë, po s'po ta prishi qipin. Me të kalzu drejt, a di pse unë ola? Që është dush? Ma shove mollën e nonës po? teme. Që është ta që ka? Mollën e nonës. O? Gjallë është hala, mos u mërzit. Aha. Po ja, gjallë është Pe dojshe shumë se tuk se po konë. Se vallha unë e kom një këta gjemë të sëdit. Po kojnë për nona mas, piju, mas i piju desin. Valla, jo që e duvish që po të kalzoj drejt. Ymri më ka shku masajna. Ani, ani. Por në gërbet që atje. Me bërgjja ki ingjës. Po. Nonës hokësh kursën i del. Nonës grus. A babës po. E, Së më ka rafër me ta se që qenë gërbete. Shka shë ka pismarë, ka pake. E, e. Nona jem, ku kështë të kalzu që atëherë që mu ka vra doja në luftën e dytë botnore. Ja, së më kalzove për dojë, shta shë nisë? Po, doja, thashim ka dek, e nëna jem, bumat në gjepja ka pas shti krajlit. Ka Nikollës. Aha, nëna jem e ka vra. Edhe tre gishtat e pari ka të këput, veç me qëta dy, me që herë ke lesh në marej ke neve qera pasan. E valla qështu. Shka ki me ba? 82 vjet i kam. Kalon kom. Shoqërs. Shoqërs. Të ka falë zoti shnete. Vet lohna, vet krejt. Mu la po veç mu rros po rrushë. Ah, më së më shtë e vlac. Se po më duket Po, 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 kogje shumë kam. Po, lesha tu kim konë pin vakt, amo pisim ka dek burri, në shej respekti për të edhe mi tut burrat e huj, Mos me më këshyrë. Je bo vetë bërnesha? E kom shumë i e krën. Kur s'ju më rru, mo, as, kërkun trup, mo kime s'kom hek, ja, ja. Vetë, ka pak i prej, se me bo milon të këtu mbin. A? Edhe aty gratë e Zadrimes, atje në Shqipni, e kam po në dokumentar, thojshin... Hala punojnë Zadrugat, a? Jo, jo, Zadrime, Anena, e, Mirdita, ato gratë, pu veshin teshat zeza, në shenjë që kur ka dek Skënderbeu, E tani lek Dukagjini atë Po ma ti ai që 600 vjet, hala të jo, mojtë zija. Po, ai tash s'po mojnë zi, që që kjo lufta që shkoj, kush s'pja nin për kërkon hiq, se pi këshyri ka një herë pi ngaj, se mi po këshyri e kam një transistor. Apo vje kosha, apo shkon i kuna. Mëre, valla ti gjol, s'kam as ku shkoj, as po m'vje kush. Me qëto pule e heki mërzin, e kum pas një pinik, po ma myti kelpsi. Unë e kum pas marrë për kelpsa. Se për pakoj. E mora më mi mytë kelpsat, shkoj kelpsi, ma myti pinikin. Me të Më ka premtu një gjoli Shaqiroviqe, thot a bili. Një klesht shorit, po, ku me ti, tha hales, ku me pjell kudra në Shpendet, i kish pjell, shpendet. Po, a? Po, i kish pjell, po. E ai ish, pala ish, dallaveraxhia ish, ma ka dhonë një kësi, po i thëshin malinës belg. Po. Këtë mi faru pulat. Po i hajnë ata pulat. Ja. Kanë qef me lujtë, jo që i hajnë. Edhe po. ku vro poshtë hekrit në ka pas të kres. Po, pësu rënë të. Që shihet po, që se së në veta, ja rrim, rrim, tashmë, a him rana. Ja, ja, ja. Him, him. Ja, ja. Për një me. Ja, se. Ani rrim që të... Leo kes me të thonë është ta sot tepër, po zini që kesh nënë e jotja. Nuk po më dukesh bash mirë. Jo, mërë, s'kam në sen, kështu, nëse jo, më në që. Ata heki që ta. Po, po, heki. Mos mos të më këshër, se s'qaj mallë dhe ujë. Se me konë nona jeme, se me konë mos ki dert. Eh, nga bre bje shka po të thamë, ti po vërehesh që nuk je mirë. Sytë po të kallzojnë, të paska ndrru çehrja kejt, po, Ku me boso, po po të shë se unë ka pa këshyri. O? Po. Bisa më kanë thonë për një gru këtu se këqyr filxhan e këqyr falle e këqyr sa? Unë jam. A din ti me këqyra? Po, Hanife e kam emnin se s'kallzova hiq. Boshnjoke jam. O? Po, pi Bosnës jam martu këtu. Unë. Valla po të kallzoj drejt, nuk i kam punë të mirë, hej, se ma shele tash këtë punë, se një me të hujën, thujnë është ma kallaj mu shelë se me të vetin. E... Si me njeri dekt, a foli dekti? Ja. Qaqun? As më se, më, më, as më kështë i thonë, as më se zhalit. E, Inshallah së më dikten. Me, po, mm. me, me konë që ma këshyrë dorën, po të kallzoj të paguj sot, thush. Po, more lukja jo njonën, dyjat. E, po të kallzoj se boll jam munu tonë jetën, se unë jetoj në Gërbec, s'di a t'kallzova. Ja, ja, ja. Ja, po në Gërbec jam, e tonë jetën. Me familja. Me njerëz, po, me njerëz, me hakikate, me tana senet. Ja, la jekni shumë bukën kom, thojnë që e hani. Po, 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 s'po na din, këto s'po na din. E, ani, ja, ani, ta din ai nalt. Po, ja ka nisë. Ti bëne të mirën, gjuje në deti, kum një plesh të thonë. Ko kush ta din? Po, jeme që është të thojke, po, e tash ja ka nisë katuni, po më shojnë, po më keshnë, s'po kam as pse hi kona, as pse dal kona, as të jam bosi. Pse? Dyqysh se shybeli, dyqysh se... Ama që duhet. Pra, boll me hakikat kam rrnu, e boll mirë kam rrnu, as se kam hi kujnë hak kurrë një teme. Uh, uh, evlad, uh, evlad. Ha. Vallahi. Dorët punëtore që janë këto, oj, Po, pi shëkit, gunga, gunga, ama. Ha. A po thot nëjsa na? Po. Ha. E ti e pas këni vëlla. Po. Po ma qet pak si bardhë që tu, a o me kapush të bardha? Po, e marrë kapushën e bardhë, vllavi jem, po. E. Ma i madhë se këni të poshtë zi, pe qet e veç të bardhë, tani që ta thash? A do të thot kjo diçka? Ku e ki ato se po ma qet që nuk konë shpit vetën? Jo, mësafer ka shku dikon, në po shemas. Po pe qet që është i mshel dikon, si me një flanek, si, si, si terr aty veç një prizure e vacër, a mo konë të tërshia, s'po shoh kërkon. Që këshër? Në burg është. A po, a? Po. Psa, po vren ti diçka? Po, po, pe shoh që o të nejtë si qështu. Edhe lot pi shkojnë tek të nën mjekër. A tu mërzit është, a? Pa i në burg, si të është normal që mërzitet. Lal, lal. Edhe në unën e paske. Po. A mo ju në shpi, se paske. Këtu pe qet që dikush e ka përzon. Pi shpi se ka qitë. A mo tash ti apo thu vllavin e ki në burg. Po, nashta e vllavi tjetër, se ja, unë... E, valla, po thot, Këtu po, sh, po shkruan qyre, qyre, qyre kjo Ja, se shoh, unë nuk e... Qyre në shmaj që po kthehet, Po. kjo udha në gjothë për të shpia. E kjo në shmaj të demek shkon udhë pa kry, udhë pa fund dika, edhe nuk pe qet vetë, po e pas ka edhe një gru me veti edhe do koqe, do prush, do thmi me veti. Pe qet që dika u shku. Po, e vërtet është, i ka fmin, grun edhe fmin të vllavit tem, të rene vetë e ka me nipa me asi, po. Një gerë më dul, hë. Hë? Po, edhe bë. Shka do me thonë kjo? S'pe di. Emën njeri edhe mbiemën. Mëse ka Habib ai. Po, vllavi madh, po. E, që, pse që qëllova? Që, hë, bë. Po. Habib. Mbiemnin s'pe di, veç Habib po m'del. Qysh e keni mbiemnin jo? A, Bajraktari, Bajraktari. E, Habib, pra Habib Bajraktari. Po. Ko ka të mërzit shumë ai. O? E pas kanë qitë pi shpis dikush. Edhe ja pas kanë prish timelin. Krejt, halo, veç ja pas kanë bo rrafsh. Që, ti s'e merr vesh, a ja. mu këtë më del këtu. Përpara po më dalin, me ohër, me plime, me qinef, e pas ka pasë edhe një kolibë të qenit, aty. A mos ja ka marrë shpinë ujë aty ja? Jo, ke jeti ditë, veç pak jeti ditë do sene, sikur me parnu në shpi tonë diqysh, që kam dokër sikur Përvoja e bën të vetën, e vlat. Më të kqyre, pi 16 Kur s'kam besu, kur s'kam besu në falën të sene. E, sa çiftin se kum lon më do. E, sa, sa femna u fiju pi mi, pi durve të mija, si A janë hak këto zehiret e këto senet ekzistojnë, a? Nuk bën më tut shumë me lukën, a mos zehiret janë hak. Zonë që i pasha zotin, një boj njeri mo, Deri në varr çojnë. E, a është gjynah unë që jam tu këqyrë fall qështu? Ja, s'o fall kë. O. Ja, ja, kjo me të qillume. Kjo është me ditë. O. Jo me mujtë, po. E që Unë i di këtë sene. Qështu, ja ke prish krejt shpin, jo, jo, s'tho ja ke prish, po... Ja, ja, s'po të më ujë ftire, nuk në gjes kurr, ja, ja, mm. ka me dek, ajo shpia e ke pa, atë ka, ka, atë ka rane herë me pak arsye për edhe vorën. Po. I njëjtë vorr, si për gjithë si për atë miliarderin, si për atë fukaron. Vorro, po, me pas dy anë tonën, po, po, nejse, mo, nejse. Së në qënë të vorri, nuk ban me lakmu, lakmitor s'ban me konë, lakmia të prish. Si jam konë, pra, në, E, di gjo, jam shumë peshë. Ruju, pra, mos ruju, pra, ruju dis me faqe të bardhë, e mos vje plishnia keq. Qyre, ky gisht i vogël do të thot diçka. Që kë? Ha? Që kë po thot? Që E, Na, vish pak holl, se na kena edhe një vlla tjetër. Po, de, kështu E, kallzu. Na Që shta ky ai po vllavi tjetër ka. Po thot që e keni një vllon, e keni edhe një vllon në Bosne. Një herë u kon krejt, kur mos u kon as përpara s'u kon kur u ardh e, e, e pas një përzon, të, po, unë do të me të kallzu drejt. Ja pas një Po, po, bon, e vërtet është, e vërtet është. Jena bo bashkë me këtë vllavin tjetër, me bacën Bibë, se unë i tham baca Bibë. Po ma shumë ti po ma që, ti e ke mësu ato. Shka me fol, ai ka fol, se ai Habibi këtu po, o, po, po ma qetë pa shkollë. Po ja, s'ka pa shkuar. Të të klozë që. Po, të. Ja, se i shkreti se me familje, me sene, me punën atë vakt. Koj, qështu për shqiptarën e? Po. Ku të një keq? Inshallah, po bona si be, pe piu maraj. Ty ja qëllu krejt, si kur e pa thonë me një. E, mërë Martin, mërë Martin, ka, ka, kjere, kjere. Hajt, fol, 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 apo shërej sen tjetër? Ka jam, a, po, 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 qysh. Ha? Nonën, ko ke munu me shtimin në shkru, me ta qitë pasunin për me, për me veti, po e s'ka prinuat e, e pas ke rre me shtog, me, me shkel ma te, ke qitë pe a burët se dyrë po shihen këto, i në konë do dyrë vjetra i pas ke prish edhe atë. Po, jo kam hi bagë. Po nuk e kam rre kështu me asi. Nashta jam sil pak agresive asi, po me rre kështu me ushtru dhunë, kështu A jo, tash s'm ka lajmëru në policinë e sen me thonë. me të vetë diçka. Ha, bu më fol çka Çfarë du. fëmijë ka ai, vllavi yt? Ai ka të mirë hiç. ai. Alla hajlaza janë të pa punë, haram bosha, po të kallzoj fëmijët i ko, më falë se po të tham se Ja, tash ja. me fol njeri për fëmijët vllaut vet, Ja, s'pa. e për familjet Po vllaut kur janë vet. janë? A? Kur janë? E. Me fol njeri për familje të vllavit vet s'ka sen ma marrë, se unë të mirë i kam shyqyr Zotit i kam të mirë. Ah. Po fëmija e vllavit tem, e, gruja e vllavit tem, a zëtë ma gru të poshtër, a zëtë ma fëmijë të poshtër, a zëtë ma familje e poshtër, nuk ka në rruzull tokësor, nuk ka, po tash s'po foli, se me foli keq Ja, për, ja. për tonën pështy për pjetët bje, nuk, Ja, ti si të Shtyma fol ftyrës. keq, hiq. Ja, ja. këshër, këshër. Gruja tina, ku po rren tash? A mo ne di? Më doket ka shku të të vetë, as di kon dikon, po s'po di as vetë, më ma vonë dyjon. Nuk kam mo kontakt unë me ta kështu. Qëre ti? Që po të emnin? Unë, emrin kam Martin. Martin. Po. A, nga më ingjës. Qysh po ta qetë që tu, Ha? ti trullin ku je me shpi. Oborri nuk ka në emën tonë. Je tu i Kush ke... ja pija re? Po, se, Ti. ja, o kanë e bashkallokit atëre kam marrush aty, po. Në emën që ti vllavit tonë, koka, të kaka, edhe këtë shpije një mënu me qitë që e ka, ku tho e ka që aty, ku e ka? Po, shpia s'e di. Bac Biba, si. Na ka Ha. palon baba trullën e mëshëm, asi. E. Po, ti ja u pas ke dhonë qërë qërë kjo vija, qërë po që nuk të pesë veta që të, Po? pesë po me qetë, si pesë gishta durës, aj me dhe të që thonë. Ja u pas ke dhonë ka 50 euro ti edhe i pas ke mashtru me ta qitë për mi veti. Jo, i kam pagu Do të me fëmijën e kallzu Bac... drejt. Po, ja, ja, Se do- nuk të bën hajr, se në fund kur ta jap do ujën, e, dush me pi ato 3 ditë në gjim, më këfill. ja kam pa pagu Po, fëmijën veç e Bac dokumentin- Bibë ka 50.000 euro ja u kam dhonë. në Ja aty. ka 50 euro këtu Ah? po del. 50 ingjës, veç 5 edhe një 0, nuk po del ma shumë që ja u ke dhonë. Po, e vërtet është. Eh, E vërtet. ama ti shpinë se ke qitë për mi veti, asa borën. Hala one e mën ti. Po se s'ma kanë nënshkru, nona, Eh. si po kjo s'met e qesim ato. Edhe shpia jote ku jetu rënu ti aty, ti i paske ku ka nemën që ti vllavit tanë. Me bo mjutek ati inshallah nuk o i keq. Kur del pi burgit po të qitë ka komplet, pi shpis tonë, me ka kes po të met ka kurqu. Po inshallah është një Qysh? vlla halal. Se ama une, kom ju munu mi jau ndreq këtë farë hisapi, me stanin lukës. Qëre past? Ti paske 3.000, Gjëre, po. 3.000, apo? A pe din edhe për mua? Po, Po? Të mirë, e kam fëmijë Po, që m'del. është zotit. po më del P, Shika, po, pra P. Po. Po, Patriki, djali, po. edhe, veç pak, veç pak, veç pak, ta kujtej. Granata është Ne, shika ne. e dytë, granata. Në, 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 Ë. se di. Nejse mo, po. Qika, 2-3 herë pas të paska martu e të paska lëshu. Po nuk ka pas fat në dashuri, e vërtet është kjo. Gjallë të paska prap kejt. Me droga, me hajnije, me thykire, rrehu me gjerman, italian e me zvet. Ha? Sikur me parnu bë diqysh në shtëpi teme je kam dokësh. Moj, moj pak të vetë. Më se tët, mledhe, mledhe. Ja, ja, se që është lirushme. Dhe ingje, edhe mu po më doke që kom rënu me ty, qatë shumë u lidha, qatë shumë po më knaqë, qatë shumë të ka ke gjallë i mirë, po më doke që pale sa vjetë kom rënu me ty, si me të pas diçka temin, edhe mu po më doke që ashtu. Po çto fjalë, që shkajm, a di çka deshte me të vetë, deshte me të vetë, a është haram se jam të kqyrë që ashtu dorë. Ja, nuk është. A di për shka? Se me pashku te prifti më i mirë, Po. te hoxha më i mirë, Ja, s'kan mujt me badihava ja qellush ashtu. Badihova Nuk kanë mujt me ditë çto Ja, ta probleme. asht mo nuk të marrin dorë, bile. Ja, Po të jo. kallzoj të hoxhallarët e dynjos me shku me qëtin midis. Priftat e dynjos me qëtin midis, ata nuk mujnë me të qillu sanët. Edhe ata nuk kqyrin kështu sikuron. Ja të përzon. Ja, ja, nuk të marrin dorë hiç, as nuk mujnë me dit, ke qillun të one. E, Dish, këshër, a kam dish, a jam unë diçka fajtor në këtë farë pune, se diqysh fort u kam kohë në zemra. Qërën midis dorës të, po ma qet një farë trubulluqi, një farë strum... Si kapoq, si i lidhët, si. Po, Këtu pe, edhe një germa më po del qëtu. Qërë, qërë, qërë germa, a peshe edhe vetë, qëto mund Më? është me pa më. A peshe germën më? po. E, që ky me, e njeri me germën më, ku ka e krysuri, që i pas ka bo këto punë. Mama, mos është najkush i lartë, E, se ti. se mama na ka përzi. Ky me qëtime, me qëtime, një mës ma poshtë, nër ty, qëre, qëre më ja ma poshtë. Dy germa janë më. Një nalt, një poshtë më. A i, a i kam diçka të afërt këta? Qito që kjo ku ka femën, gru, që kjo më e poshtë ti. Kush është nuk e di një gjë, se si morë mërnu me juve tjetin. Kjo, teri sot ti i fiju, i pas një pas punë të mirë, i pas një pas vllaznillakën e mirë. Po. Si e fiju, a që kjo ku ka gruja juta? Manikja, po. Inshallah nuk ka sebe, pse edhe gratë i prishin vllazni. Afu. Si e ke, po, si, bën vaki, si e ke pru në shpi? Mo berido, shpia ju, s'ka pas. Unë si duhesh të vije edhe në shpi, ti gjoj si hirët, se nër prak zakonisht i lonë, edhe do të duhesh të leshi, do fërfirë. Kam gjetë, valla. O, Kam gjetë troshtkimeve kësi sanësh. a ke gjetë guqicat shkyme? Po, sho zotë. E po thu keq shkaktori është që kjo manikja, a? Kush o kjo, manikja? Gruja jeme, manikja. A po, a? Ala me ngu lokën, kur sa vonë? Ha? Shuhe. Jo, më lokë se s'ka faja, jo, e bash që kjo, O, shuhe, për të suzë, kjo me ka shel syt, gruja me ka shel syt, e, ngëm, a thu më njeri, qër, a dish ka po të tham? Fal, fal, tash Pare unë po kish, të ngaj. pare kisha dhonë, pare kisha dhonë, shumë pare kisha dhonë, vish me mujt, A je pishman? Një- A? A je- Shumë pasha, a je pindu? zotën. Se kur pe di që Qëre, nona, nona atje. Me bon çfarë bo- dush gjynohi me bon, që këfse i bje pishman të falën, sa O- ti është gjallë, më se prit dekën. Oj loke, jo pishman, po pare kisha dhonë vish me mujt, me e kthy edhe i herë ftyrën e barë, faqen e barë që e kam pasur në katon, e në akraballak, e në kojshillak, e mos me thonë gjinja Martin Shpijuni, e kishit vllavin në burg, e, e A ki qëto po zërë të nonën thojna? pi shtëpie, ta na zezët janë të më thonë. Thot, me bo këta kujshia tonë, kujshia, me nëzi shpresë, në ta ngjesë, në dhe mos me pas. A ka në ilaç për këtë punë, a mund Mas pari së do është heq me nis këtë problem, me vlla bre, ta ka bo nona. Ma veç pak edhe një herë. E, po, vëlla, jeti, këtë bre jeti ditë, se ku më pakon shpetonë dishush. po, vëlla Habib. Të po ma qetë që kë misi pa shkollë, misi pa kra. Po, i pa kra, po, i pa punë. Nonën e pas ka këshyrë, pas ka rënu me ta. Po, e vërtet është, dajmë. E, keq s'pas ka bon, hajde majt, majt ka pjellë që kje, 12 i ka bon. Thujna, është haram, thujna me mojt maca. Ja maca, ja, hin Ah. mrena, qenë s'bën me mojt. Ku ka qenë, je ma qërri, tu ka ka kë. Tash e pas nërbisht, hanez. E, shë kështu thonë. Po ma qetë që që kë farë Habibi nuk tu ka ka konë burri keq. Po thua, Ka munu me mojt vlazni lakin me qëto takot e veta. Ka një herë ti pas ka përzi punë, po këtu po ma qetë që Po. tu mënu me bon pazare, me bon. po, dallavërgji u konë, dajmë. Majt, majt, Leba se kur rrinë shtrigat, rrinë edhe maca. U maca. barsua ja maca Po. qitër. E, e kom halit mi dhonë, ta pështet. Po s'kam tash, Loke, s'ki nejse. a? Ja, s'kam, s'kam shka jopi. Bollo mënu baca bibi jeme, ai vllavi jem, boll hukat ke po konë si dallavërgji, se ka hec kur marr. E që, diqysh ja shisha për të madhe, i bërtitsha, i folsha, Qa që e. ka pas riskin ai, sha Ah. me bo. Edhe ai ka dit me shku aqi e ti me konë këtu po qe. Ti ke shku aqi e ty të ka sprovu zoti me pasuni me të këshyrë, a pini më vllavit, ati e ka sprovu me fukaro, me këshyrë, a pe mon nonën, aty po ma qetë që nona to ajo. Edhe, amo ti, kove të funit ma qitë ke aty në dorë, se s'po ta preki më dorën, të pre, të prefshin të ligat. Amin. E, po ma qetë aty që ai shkreti e ka këshyrë sa ka mujt. Po, ja, po s'ja hupi. Pesh herë u smu, e ti si ke qu edhe pare, Po tash, ka herë kanë qëllu, e ka herë s'kanë qëllu, bise. për vërt babës, të pas, mas vëna lallë të që s'kamën, mi kam s'më pe moj ujin. E si ta qesë qështu? E, Ja, zotën, ja zanë venin aty, po. Oh, më së plak. Oj, Loke, a ka farë myti njeri, a di me lakit farë gjynohi që e kam bo unë? A? Këtë dynja, Minimu në i kujna, në i... lahën me pare, me pasuni, me mall, a që kur shkesh mos të bën pare, kur që. Ja, e di. Ja. Jo, më po shqyr zotit kam pas bolle, po s'kam pas nevojë me hinë këto farë punësh. Pishe kam bo me me shku te Halil Kastrati, më ja dhon ja 1000 euro. E nashta thash e laj këtë farë gjynohi. Ja. Përzin vllavin për shtëpie. Përzin nonën për shtëpie, e shkëm lëmët me shurr të Halili nuk e si. Po thu s'nuk kom një më gjë, a? Ja, jo, ma më këtë që. Jo, po, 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 ka një që i thonë vetë, në zumë, më shtu, më shtu. O, kime thotë... Qyre, loke pare kisha dhonë. Kisha dhonë pare, vish me mujt mi la këto gjënohe, edhe një herë mu pashlajis, e mu kthy që jam konë se Momentin të dosh me myt veten jam unë. Momentin që e zë një avkat, të fort, që shkon e nxjerr at vlla pi burgi, e i kërkon hallallik, edhe janë req me shka ka, qysh i ka pos? O, unë janë req që bazen ja baj aty. Ah. Pasha zotën, unë e shato që kam shkatru, që po të kallzoj drejt. Unë aty vish me konë mu që pajtona me ta, unë tre kat shpija shoj aty. A, ki për një E lokal, a? A, ki për një O, shka të më thot aj, shka të më thot aj, me konë me di që shko shef aj, unë e qështë të më thot aj janë reshi. Që e qështë të më thu shti, mi ja bon, unë e kam ja bon, e kam janë resh, vish le të më fole që ky farë gjënoi që e kam bon. Jo, kjo të më nu për mirë, inshallah, veç fitojnë He. e përparojnë. Inshallah, o E. zoti madhe. Dush me nxjerr Se diçka u bo sebeb, diçka u bo sebeb se kam ardhur sot këtu. Diçka u bo sebeb. Po, shyqyr që të ka qortonë. E si ose o drog kishe lujt. Sa Tu lujt ke? Ja, ja, ha, ha, Sa të kopin i gjind për para. ha, ha, të myt vetën jam E. konë. E. Depresion në shkollë tretë jam konë unë. Ngëm. Avokatën ja xerri unë, E. mos ki dert. Me pru vlavin të shpia vet, me rabe, me none, me krejt. Edhe një gjysë milioni mi a dhonë për në uftaj, se në shta edhe të lypë ma shumë se qëre. Parja nuk o kur farë letre, kur t'ja më të shpyrtin. Kur ta qish njërin depresion, e para me në shka ke bon ti, jo gjysë milioni, 5 milion mi a dhonë, A sha gjënat madh kam bo, a? Po e ke dëmtu emocionalisht, e ke trazu njerin, blishnit, ai në burg aty fill vet, a e kon me po? Po, një herë jam konë kam marrë vesh në ta. E. Po mo, jo, valla, mos se i na konë prish, na konë cakrrue, a se... s- Veç pak, He, ja, më dok që u ik, po ja. A? Se më dok që u ik pi burgit, po jo, ja. sa. E qështu lo, ka Po thu- himra në. jo, jo, po thu, Hajde, hajde, shku po thu ma lirë s'bahet, e gjysë milioni ma lirë s'bahet, a? Jo, ty Lukës, të unë as në gjep, as në gji që thëjnë. Për mu kur gjo, shka dush bën, ama unë po të thëmë që ta marrë menja. E qysh më ja maru venin aty shpina, a thu më janë dhejsh apet shtallën e vjetësh aty, a? Ja, vëlla, s'kisha thonë si ja. A, Ngëm. ha, Oh, më të qallë. Me që pas këtë bo, me qëtime shumë. a? Sytë, po qysh po të bojnë, të s'pi vrejnë. Po, ja, Së po më këqyra, së në sy, edhe shtu të qysh po mledhe dishka. Që aty drejt që rrem, Po, në lokth, edhe qëtu, Po, edhe në kryqe. po më shtrëngon qëtu. Ah, s'le me livrit, ngëm. Ha? Ta shtabi, loqe, nën po. Me më gumu. Shemocë, me më gumu. Ha? Me s'janë req apet që i ka pas orën e plimën e vecijat e qinefin. Një alon qashtu, a? Ja, ngëmu. Ha? Do një... Qysh me thonë, bre? O, tre kat ja baj. Ja, ja, He. ja bërë, ja. Bo- Ja, di qysh, He? o. Shyqyr apet, po gëzuna që pi bje pishman se ka vlo që këshyr me myt lavin krejt. Jo inshallah, jo inshallah. Mareja një bazent, edhe mareja një dy soba për dimën, që me hinë kësi edhe në kryp, edhe në saun ki, A, po, edhe nona jo të hinë aty toran, sa pika tomlit kanë ra pi gjinit, thot gjenet të boft. E, shpin, a ka shpia e kërzu se nik, ja, s- ja, shpinë se kam rëzu, hala. Rëzaja, O? mos ja le ma atë shej, se kur vjen veç vnehër mushët. Mareja një në 4-5 kat, mos i pas këranët. Lokale që t'ja, a keni udha aty? Po, e kena Ka unë. udha që t'ja? Lokale. Edhe lokale mi bo, po thua. Po tash ti, dash me ta bo halal, se që shka pa të them. Me e bo, mos me ta bo halal, kuku për ty, milionat bënë s'vynë. Ja, sen të mvyt. Ja, son. A je rahat? Ja, ja. A i pas këto natë mira? Ta natë mira. Si e shpirtnisht Unë rahat? milion që ne kam kap mëti, po s... Eh. Zvyn sen, nga mu. Doj që atë gjysë milion, 50-50, me vlo. 500 minali për veti, edhe për thmi, edhe pse s'pas ke kuna mi alon, se ti poshtë thmin, 500 mi, me që të 500 mi. Nreqja shpin, nreqja bazentin, edhe një 300 mi leja. Vllavit tanë të që, Ndoshi unë ndërmjetësoj, si mos të monësh ti të vjen keq, ami mua të pore, unë ja që. Në, që është për qërrova që isha e din unë shumë i dhimshëm. I drejt isha konë me numë, që po merë? A shka i kam bo unë vetë, kam hi n'gjynah shumë. Ke prek. Kam hi n'gjynah shumë. Ke prek në prërë. A mund është me më dhonë farë ilaçe ti veç për mu qetësu, Po që që ta shkoj mrena, ose që veç ta marrë një shish. Ane. E kam aty hazër. Nga, hëtë kur të vitë, kallzoj. Ane. Unë po të pres çto prona. Po, po. Ja, më Martin Qeni, Martin Qeni. Ja, më Martin Qeni. Qashtu. Që e shkaj qita? Ilaçin më të mirin bio që po thojnë tash. Që direkt pi fabrikës, e në gojë tonë o Martin të bon fëmirë. Që vëllë, ha, ki mu knoq. Që shëri një gjë e kanë reqë, po të kallzoj drejt. Veç për ty, ku më shkoj menjë, se me të thonë, të në reqë do ujë e pinë. Ujë të mullarit. Keme pi. Që ku të ka kati, të nejtë me mocë. Që, ma hilmoj mocën. Oh, oh. Ja marrë kolle ku ka. Oh, babko, babko. Hajde, lokë, vres. Krejt trupi të mu dridh është. Qërengjë. Ha. Që kjo është ilaç me kaull. Qëta ka me pia? Original. Sa ta nreqa. Veç sa e nreqa. A ti vetë e ban këta? Vetë e bëj. Ja, vetë e bëj. Ka me lagë shtratën, a shka du? Pesh e bëj këto. A? Po, se... Ma që më plakë, më më në ujë, normal që dalë jashtë pesh. Eh, jo, jo, këto ki me pi. A me pi duhet, a? Po, pije, mos u bë marak. Të vjen si me villë, të vjen pak test, e ka veç ashtu shihen, e ka test, po Mos u bë marak, a pse e bardhë, se pe bëj shpesh, pe ndreqi shpesh, e nuk po, nuk po më dele sare. Se të mban harë. E, lukthi të therë pak, po mos u bë marak, këtë çka i ki në lukth, edhe qëtu, a po të tham? Po, më therë shumë. Qëtu edhe këtu në lukth, po. edhe në kryqe. Po. Që të tre vena rëdreq. Mo ti e ki këto, pi kur e konë pa më i fijum, ka bo vend tash, ama unë ta qes, ta hek. Pije qëto, ama Po shkoj te shtëpia? Ja këtu. Pije këtu kom qef me të pa unë. Kom qef me të pa se është shumë i ethë, kur shkri në shpinë është e derë, e ma le fajin mu më thu s'u bo kurgjo. Me dorë gjatë, me dorë gjatë. Oh. Ha. Për një herë që. Ha? Për një herë, me një gërqonë. A më beqe, unë, apo do me pi unë? Po jo, për, jo, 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 për, po e pi unë, s'ka dhe, po S'ka bo kurrë, kësi sen është e thash nuk... Mos të tuta, ma unë e pi, pije. Zinja me gonë, atë, pije, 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 pije. Po, dhe është si në tithë, po tani omël në fund del. Te mund është me pi edhe sëka omël, po tani, hajt, pi, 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 pi. Ha, ku ka shumë e dhe gjelpta. Po, se kom hatër, shije, këtu. Ha, a pëshe, reagimi? Që me një herë. Pi krejt, pi krejt, që... Pi, ha. Pi, pi. Kaj, keq ku ka. E, po të... I keqo, po për me të bo mirë. Pi, pi. Krejt pi. Se... Ha, ah të bo mirë. Ah, no. Hmm. Hmm, hmm. E, na gjë. A tash po thu kjo m'ban hara? Po ja kjo po. Oh. Le ma se nreqe apet, ti apet nesër, tri ditë në gjimë dush me ardhë. Oh. Ta apë qëto, e pin. Edhe, nga. Po më thonë një ndrej shpi. Ama veç edhe të shka. Ha. Opa, si s'kam qef me më shku as një pikë poshtë. Që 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 e pive krejt. Qëre, ingjës shka po të thëmë. Veç edhe njerë ta këshyri dorën që tashti. Pse në rinon? Ha? Non po ma qet qëtu. Kan? Një numër non. Non? Po. Numër, numër, jo non, Po po në pedi, numër pedi, nan. numër non. Ha. A ti, që ti vllave tem, Ha. e thirrin nan që i thonë Habib non që Bib non që A Bib... po, a? Po, nan që të shka... Nan që ka, ka. A? Po thëm, për para, pe di shka i bjen nan që. Po, ha? Për para, Po? Naj kush në katon që ka pas mall, që u kon malldor, që ka pas kual, pela shumë, lop, dhan, dhi, Po? i kanë thonë filoni o nan. Po, edhe ai thot jam një farë non që thot jam një farë, Eh. s'ka ma nan që unë, sa, si po... s- A ka lidhje kjo nëse, në? Ja, ja, Edhe ja. këtu po ta shet, a? Po, ma qiti numrin non për qëta të veta, pse ky non? Unë menova thash mos lumë për për një me- Barcelonën, a je sportista? Ja, ja, unë, jo. Aha. Ja, ja, ai jam on vetit nan, që, ja, ja. Aha, ah, ani. A himra na. Ja, ja, o shova E pim unë. ka A një- kam nëse në bërq? A? Ha, Vëlla i ingjës. Unë se nuk kam euro. nër 1000 euro nuk shyri. Ha? A një fse edhe frangat bojnë, frangat shkojnë ma shtre. 1000? Po nër 1000 euro. Po që e bën 1000 e diçka franga? 1000 franga janë 1000 e diçka. Ti se kam qef, më qyra janë s'janë. Ai, po tash as po më beson a? 1000 i ki cakllom, se i kam paru për veti. E, u hall, faleminderit shumë. A të përcjellit e Diçka se be po bo. Ma i- për veti jam të një vetën tash këto shumë ma shlirë. Për një me. Për bes, po dëshish vish. Po ngëm një gjithë shka. He, ma me vullnet po shkoj. Qëre prape pas në vesh, je lekën tash pesha. S'ka dhe thajtë se Po plot. gëzu është thujnë. A thojnë gëzim është, ha? Gëzim thujnë. o. Ha, t'je këtë shto, hall mos del hesh. Mos del hesh, faleminderit shumë ba. Pra po të përcjelli. Ama ban halal. Kat me kat tek Faleminderit. të në kiamet edhe ti mu bë ma halal. Selam boni Tash kam ardhë edhe tri ditë, a? Ma, po randush me ardhë. Edhe kur të vindesh, që s'munësh me shku temi a që parët, Ja, ja, ami ti japi mu- ty, ja, ja, s'do mu Për po me nime. ta, unë s'kam shef mu po me ta. Se mos o idhnushë me nejsen, unë ja qaj. Unë ti japi pare, dish me konë me garancion, me shkru Kur diçka që i kemi Ja, ja me- Me dorëzotit. dokument, Me me letër. letër, ja, Ha. me letër. Ha, Faleminderit shumë. hajt, bëth mirë, o, Sho- Martin. Shumë faleminderit piteje. Ku e gjeta na fokën këtu, e gjeta Iqballin. A me mshel derën?